Kush është imam Aliu. Imam Aliu është Aliu ibn Abi Talib, Zoti qoftë i kënaqur prej ti. Është khalifi i katërt i muslimanve. Është njëri prej 10 të përgëzuarve me xhenet. Është dhëndri i Muhamedit, paqja dhe mëshira e Zotit qofshin mbi të. Është bashkëshorti i Fatimes, njërës prej grave më të zgjedhura të njerëzimit. Zoti qoftë i kënaqur prej saj. Është baba i Hasanit dhe Husejnit. Zoti qoftë i kënaqur prej tyre. Muhamedi alayhis salam na ka porositur që të ndjekim rrugën e halifeve të drejtë, Ebu Bekrit, Omerit, Uthmanit edhe Aliut, Zoti qoftë i kënaqur prej tyre. Ne e duam shumë Aliun, por nuk e konsiderojmë atë Zot dhe nuk i lutemi Aliut, por i lutemi Allahut të lartësuar. Dhe normal, më shumë duam profetin alayhis salam, më pas Ebu Bekrin, më pas Omerin, më pas Uthmanin, më pas Aliun. Pra ne i duam të gjithë sahabet, por çdo njërin prej tyre e duam sipas gradës që ai ka.